ka degeneruar në përleshje fizike me policinë protesta e paralajmëruar e shoqërisë civile, që kundërshton ndërtimin e këndit të lojrave tek parku i liçenit. Aktivistët shoqërisë civile kishin ardhur me lopata dhe fidan për të mbjell pemë të reja në atë pjesë të parkut, ku bashkia tashmë ka nisur punimet për projektin e këndit të lojrave për fëmijë, si edhe për të rreshtuar disa akuzat të reja në adresë të bashkisë të Tiranës. Nuk kemi një kontratë supervizimi, si pas procedurave që kërkohen për ndërtim. Kemi një vendim qarkullues të KKT-s, i cili është i pafirmosur nga gjithë ministrat, që lëshohet vetëm në rast e emergjencash civile. Si përfaqja e ndërtimit, si pas dy matjeve nga vetë ne, na rezulton se është 11.100 metra katror, jo 4.000 metra katror, sa ka thënë bashkia. Nuk mund të ndërtohet në këtë vënd, pa informim dhe qytetarve, me pedofili mediatike. Gjakrat janë nxehur në momentin ku të rinj aktivist tentuan të çajnë me forcë gardhin e policisë bashkiake, çka ka sjellë përleshjen e parë fizike midis protestuesve dhe policisë së bashkisë, kjo edhe pas mos lejimit të futjes së çadrave brenda territorit të rrethuar të parkut. Pas kësaj përleshje në tokë kanë përfunduar disa të lënduar, njëri prej të cilëve efektivi i policisë bashkiake. Të lënduarit janë transportuar me urgjencë drejt spitalit të traumës, si dhe urgjencës së Qesutës, ku ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Në këto momente të tensionuara, policia është vënë në ndjekje të një të riu nga Kosova, i cili është ndaluar pak minuta më vonë nga dy patrulla policie, ndërsa po largohej me vrap drejt zonës së ish-bllokut. Ndalimi i të riut është bërë nën akuzën se ka ushtruar dhunë ndaj punonjësit të policisë bashkiake. Por atëherë kur më pak pritej, vjen përplasja e dytë fizike edhe më e ashpër se e para, pasi në skenë shfaqen uniformat e policisë së rendit, që përdorin forcën për shoqëruar në komisariat disa prej protestuesve më të spikatur. Më pas, në mënyrë demonstrative, aktivistët janë ulur në tokë duke i zënë rrugën automjetit të forcave Shqiponja, që transportonte protestuesit e ndaluar. Kaq ka mjaftuar për të tensionuar edhe më situatën, deri në atë pikë sa përplasjet fizike të dhunshme dhe shtyrjet e dyja policive nuk kanë kursyer as vetë gazetarët. Mësohet se pas përleshjes janë transportuar me urgjencë në spitalin e traumës dy aktivistë të shoqërisë civile, si dhe një gazetare medias elektronike,